Kjo është xhamia e Gjin Aleksit, e po edhe xhami, edhe Gjin, edhe Aleks është... Kjo është një xhami e ndërtuar në një kishë bizantine, e shekullit të 16, pra në vitin 1670, dhe në të bashkëjtojnë të trija, dhe xhamia, dhe teqeja, dhe kisha bizantine. Është kisha bizantine, edhe xhamia dhe teqeja. Janë të tre kultet të tre që të bashkëjtojnë me njëra tjetërën. Themelet nërkaq kanë qenë të kishës bizantine. Kishës bizantine. Dhe kjo është ndërtuar në veziri i Turqis për Komitetin Musliman. Ndërtimi i kësa xhamia dhe është monument i kategorisë së parë për nga forma dhe ndërtimi i saj. Është në format me ndërtime me arqe. Arqe kryesore të xhamisë. Atëre, këtu thotë ju lutem mos ndizni qirin. Sepse kush ndes qirin këtu? Kjo është xhami? Apo vazhdojnë besimtarë dhe krishterë? Angel, bukur. E kishës? Ata bindezin qirin këtu. E bukur. Frekuentues të ndryshëm, se këtu janë dhe vizitorë dhe turistat të huaj. Nuk se janë vetë vizitorë dhe ndasë që predikojnë xhamin. Po këtu janë numëri i madh vizitorësh që vinë qoftë në qytetin e Delunës, qoftë që vinë edhe këtu. Sepse dhe vetë bashkia në nismë që ka marrur, e janë në Delvin, duke parë dhe emisionin tëmë, shumë turista kanë ardhur tek xhamia. Tek xhamia, sepse është një nga vendet unike në Shqipëri. Për të mos thënë, ky është i vetmi vend në Shqipëri që të treja besimet... Bashkëtojnë bashkë me njëra tjetër. Bashkëtojnë në një vend, ne bashkëtojmë kudo, po këtu bashkëtojnë komplet në një vend. Do të thënë dhe janë të hapur, xhamia është hapur, mund ta shikosh? Vendi i parë që duhet vizituar është xhamia e Gjin Aleksit. Mund të duhet të Po, patjetër, patjetër, ja. Tu jemi në xhamin e Gjin Aleksit, e cila është ndërtuar mbi rënojat e një kishe bizantine, të cilës i përket periudhës së vitit 1670, pra në shekullin e 16-17. Dhe këtu janë të ndërtuara mbi rënojat si shtanë të kishës bizantine. Këtu i bashkëtojnë xhamia, kisha bizantine dhe të tre dhe teqeja. Kjo është objekt më vetëm në anën e këtij objekti. Pra bashkëtesa këtu është e përbashkët. Përveç se një objekt kulti është një objekt muzeal. Muzeal. Pra është monument i kategorisë së parë. Është nga forma dhe ndërtimi është në momentet e rralla që janë të ndërtuara në teritorin e Shqipërisë si mund të thuash. Po, praktikisht është unik. Format e ndërtimit, arqet e ndërtimit tregojnë vetë që monumenti i kulturës është një monument që është shumë. Në ky është një monument kulture në Delvin. Shpallë monument kulture dhe në pritje jeni për shpallë të tjera monumente kulture në Delvin, e cila është plot me befasi. Dhe kjo është ajo që ti pret nga një vend të befasoj. Dhe nisma që ka marrë dekretari dhe ne për ta e njësma është Eja në Delvi, për të promovuar tëra monumentet e kulturës, se Delvina është nga tradita qëfë në historikisht në sazet e saja, qëfë në përsa i prajtë kulinarisë ushqimore, Delvina ka qënë nga, ose si që ka qënë e para, përshëmë, Delvina që e që ku bilen qapën e muzinës, së të është, vini në Delvin, ndije aroma e Delvinës. Aroma e Delvinës ndijet kur të vish, jo nga Saranda, hajde këtu. Xhamia e Gjin Aleksit nuk ka vetëm histori fetare, ka edhe histori kulturore. I keni parasysh ato batutat që shikojmë si batuta tani, por në fakt kanë qenë filmat e vjetër të kinostudios, Liriu Betop, është xhiruar këtu. Dhe kjo dera ka një prej batutave të famshme, Birçe Asko. Si ishte batuta? Ti ka uri deri, nuk jena në të shtona, diçka e tillë, i thot Birçe. Këtu faktikisht, është luajtur një pjesë e filmit një rrugë me top, është luajtur sekuenca ku Pasimato Gruda ka qëlluar me top, është bërë ajo mbledhja gjyqi, si të themi, në fshat, për të gjetur autorin, dhe do të thonë... Po pse u gjurua? Gjurua në kish? U gjurua në xhami? Është bërë fiks këtu. Është bërë fiks në këtë vend. U dhe heqja, do me thënë. Rinin këtu? Rinin këtu që flisnin dhe populli ka qënë diku aty. Pashtë. Dhe ndërkaq duke e gjitha kjo. Në plan që xhamia e Gjin Aleksit. Në plan ishte xhamia e Gjin Aleksit, pjesë e rëndësishme një filmit e rëndësishëm, si që është Njeriu me top, për kë e mban mend.
Ndërkaq kjo ka histori kulturore, ka histori fetare, ka dhe histori njerëzore, sepse kuptohet, njerëzve nuk i pëlqen që këtu ka qenë kishë, tani është xhami, mendojnë që gjithmonë ka qenë xhami, etjera, etjera, po e rëndësishme është që i shërben besimit, i shërben edhe turizmit, apo jo, ka shere tjera, apo jo, bashkëtes? Bashkia që nga periudha që është bën restaurim, është kthyer në një destinacion turistik, vinë shumë vizitor, janë shumë kurios, ndoshta është emri ai që i... Se të shne xhami e të shne gjinë. Bën më kurios, por edhe vetë pamje tregojnë që është një xhami madhështore. Pse ka pas emrin Gjina Alexi? Ata kanë bën faktikisht, Gjini dhe Alexi kanë bën burimin e ujë që është aty, ne do ta vizitojmë, të cili është pjesë e xhamisë. Pra dy vëllezër. Po, Gjini dhe Alexi. Bën çezban. Bën çezban ku bëhen ato ritualet larja. Dhe pastaj? Më pas është ndërtuar kjo, pastaj në vitet 1600 mendohet që është ndërtuar xhamia e Gjin Aleksit, në 1670-ën Çelebishtja ka bën pjesë të rrëfimit të udhëtimit të tij në Shqipëri, është restauruar dy herë në vitet, do të thonë sipas dokumentave zyrtare kjo daton në vitet 1600, por nga gojdonat flitet që është e viteve 600 e kustur, në 1032 është bën një restaurim, pastaj në 1630 e kustur, diçka e tillë, domethënë është sipas regjistrave zyrtar rezulton që është ndërtuar xhamia, në vitin 1963 është shpallur monument kulture, është monument kulture i kategorisë së parë. Në 2008-ën është bërë një restaurim pas, domethënë, sistemit dhe restaurimi i fundit do të bën diku në vitin 2017, të ka bën këtë kryevepër. Kryevepër, është një kryevepër që të lutem e ja ta vizitosh. Do të pëlqej, do të pëlqej shumë.